Lloyd, është knatësi të jemi në Tiranë, edhe është e vota tre republikan, robust, me dignitet për publikun. Dojmë gjëra që qeverinë tonë nuk kanë qenë në gjendje me bashkimin e Europianëve të tjerë të realizojnë, realizojnë neve. Kjo është ditë e dytë historike, se dita e parë ishte në 10 orë, kur unë me kryesin time nga Kosova, unë isëm për Beograd, dhe për herë të parë e takuam zotin Sandomovicin, i cili na befasoi, edhe ndoshta jeni befasuar juve.